teleshikuesve emisionit IPI. Une ju përshëndes pej Zvicre, pej televizionit Syri. Kon e kemi musafir sonte, Adelina Mamuti. Mirë si kjo ardhë, Adelin. Faleminderit juve. Është shumë kënaqësi me ardhë të ju edhe sidomos me ty. Faleminderit shumë. Mas pari, hecim me marketing, si gjithë, se pas sponsoret nuk ishim kërka, edhe une i falenderoj për mbështetje në 2021. Sot e kom edhe një sponsore tjetër, apo mishe këtu, si une s'kom hiq bre hiq. Une vjetlat i bëj të naheret të Beauty by Valmira. Kjo është në përgjithësi një grua e mirë, se une e kom po si shuqe, se gjithë shkoj të kjo. Kjo nuk bën veç vjetla, po bën edhe hekjen e kimeve në krejt trup, se e ka një farë maqine, që shë ka emnin bre, Elysion Pro. Kjo është për gratë që shposhini, për burra, edhe eliminohen kimet. Edhe prej me e kom provu, po s'pikam edhe lekin të nahiret me shku edhe kohën e krejt, po mirë i bën. Këshirën e gjoni në Instagram, në Facebook, Beauty by Valmira. Faleminderit, Vali. Folëm boll për Valin, tash kthehem te Adelina. Adelin, ti je lind, je rrit në Kosovë, edhe pjek në Zvicër. Po. Në kalë sa pak për vjetën tonë? Me fillu pjesën në Kosovë, apo këtu? Po se janë iskut lind. Po, Kosovë. Në Kosovë, si fëmini në Kosovë në atë kohë, nuk kemi pas telefona e gjana tjera, kemi pas ma shumë vetëm librat. Shoqëri kështu konë shumë e pak,
nuk kemi pas ashtu shumë, nuk kemi mujt me dalë shumë. Edhe prej familjes, prej shtëpisë e kemi pas kështu një detyrë tonë kohën libri në dorë, edhe në shkollë. Mirë, po që kjo ma e mirë, shumë ma e mirë se sa telefoni. Jo, normal nuk i bi pishman, po mirë o konë. Edhe pastaj në shkollë të mesme, i kemi vazhdu. Prej shkollës mesme kam vazhdu fakultetin 4 vite, pastaj me njëherë në master, në Prishtinë. E ku je li? Në Gjilan. Në Gjilan, në qytet? Kam linë në Gjilan, po pjesën tjetër e kam jetu në një fshat, komuna e Kamenicës. Okej. Është Gjilani, në Gjilan s'pas ke jetu kur? Jo, tash në Gjilan mundë me thonë që vetëm me letra se jam e martume tash në Gjilan. Gjilani çfarë qyteti a jua? Po, shumë qytet. Hiç nuk e ngja fort, se di. Dush me arë në Gjilan, pastaj me pasë sa i bukur është edhe çfarë atmosfere t'jep, sa të mirë janë njerëzit, kënaqesh. Kësmet viju, ne, pim kafe, Po, të presim me gjithë që na mujna me të ofru. Do me thonë, rritne nga të Kamenicës? Po. Po me shkollë, me fakultet, me gjitha i kam ba në Gjilan. Po, koke si gjysë katonare, gjysë qytetare? Katonare muj me thonë, edhe paka shumë jam krenare, sepse pjesa e katunit na ka dhonë ndoshta do mundësi që në qytet nuk mundesh me i pasë. Edhe ndoshta na jemi kështu shumë të mirë, katunartë. Po, edhe unë vetë katunare jam. Po. Ku jam rritë unë? Jo, pjesa unë ku jam rritë është rafsh. Nuk është kështu. Mirë shumë. Une e kom marë këtë civin tone, tash veç po lexoj pak, ti shkolla plot, kurse plot, ti po të kiti shkan kryje. Ti koke e meqme, po të ka motut me fol me ti. Jo. Ti shkollën e mesme në Gjilan, drejtimi teknik i dhëmbëve. Të nëshi në Cambridge School Gjilan, gjuhë angleze. Të nëshi shka ke kjo nivelli beginner, deri në nivelin intermediate e certifikuar. Të nëshi në vitin 2013 udhëheqje në arsim në Universitetin e Prishtines. Master. Po. Po të e ki përfundu në 2013 edhe bachelor drejtim në parashkollor. Do me thonë ti teknik i dhëmbëve, të nëshi gjuhën anglese, të nëshi arsim, të nëshi parashkollor gjuha gjermane. Po, kam krye dhe nivele sa jam konë Kosovë, gjermanisht. Pa e ditë që do të vi këto. Se pre ma vjellë pitjen. Ashtë me thonë, mëse ki parashikuar, hajtë se në është ta talun e në Zvicër, hajtë ta mëse gjuhë. Jo, sepse pa ta përfundu me gjuhën angleze në kurse, pastaj Gjilani është konë pjesë ma e vogël se për shembull se Prishtina, niveli fundit ka qenë shumë i pamundur me u bo. Pastaj pagesa ka qenë edhe ashtu në grupe ka qenë shumë i shtrejt, e me bo vetëm unë një person ka qenë pak e pamundur, këne në shkollë, edhe 2 vllaznia kanë qenë të shkollu, për nivelin në Kosovë, për standardet në Kosovë, do më thonë 3 studenta në shpe, shkon gati e pamundur me pagu për 3 shumë kurse. Po. Për atë pastaj kom fillu edhe me gjermanisht. Po teknik i dhëmbëve? Po. Asë heci kjo pun, a pse ndrove të nëshi? Teknik i dhëmbëve është konë vetëm si shkollë profesionale, nuk ka fakultet me e bo. Pastaj me pas nejt vetëm me shkollë të mesme është konë, për mu nuk kam dasht ashtu. Po. E kam vazhdu fakultetin, po nuk kam mujtë në drejtim. Teknik i dhëmbëve në momentin që e ke kry shkollën e mesme, ke mujtë me him punë. Kam punu, pastaj mas një kohë në shtëpinë e shëndetit, për 6 muj. Ama ma shumë jam fokusu në fakultet edhe në master. Po kjo është, po mdo këtë normale në Kosovë, në 3 vjetë, shkon në shkollë, e krynë një farë zanate, po veç në shkollë edhe? E ki kryme? Jo, shkolla profesionale quhet e mjekësisë, që i ki 4 vite, pastaj e merë diplomën edhe mundesh me him punë.
Ka drejtime që është asistente e stomatologjisë, ose infermieri, farmaci, ose diçka, me që ato mund është për shambull me e him punë. Okej. Mirë po drejtimi im nuk ka fakultet. Po. Si stomatologe nuk është që e kam pas qef. Po. Pjesa teknike dhënve është ndryshe prej stomatologjisë. Hinë një rrugë dhe hajde këti që tu dhe u kryje. Do me thonë ti edhe edukatore të institucioni Elita, arsimi parafillore, të në 2016 e ki kry të mramen standartet e zhvillimit për mësuse, për du me thonë. Ki punue si mësuse në Kosovë? Në qirë dhe privat kam punu, kjo që për mene Elita e këto tjera, mirë po kanë qenë me kokështë shumë shkurta, ishke shumë pa mundër me otu prej pjesës ku më banoj deri në Prishtinë. A ti s'ki banu në Prishtinë? Jo, asë njëherë. Wow, ani për ditë me otu. Jo, asë njëherë, gjithdo herë është dosh me otu. Pastaj pjesa privatit të shkollës si edukatore, rroga ka qenë shumë e vogël edhe a me pagu rrugën, apo me punua se qa me bo. Deri sa masterin e kryta kështu në kohë caktume të mirë, edhe hyna pastaj edukatore në shkollë në Prishtinë. Qysh edukatore në shkollë? Edukatore? Pjesa i bjen si kur këtu kindergarten. Niveli, një vjetë para klasës parë. Po. I bje këto. Oke, që tash e kuptova. Po, ajo e bjen. Që tash e kuptova. Bachelor jam për këta. Okej. E master e kam për udhëheqjen arsim. është për drejtori. Senet nuk i di ju në Shqip, haj zotë. Ska lide, ti tregojna. E se dita, unë e keshe jekun mësuse. Nejse mësuse, thirë, përpëtja për po. Mirë po i bjen cikli parashkollor, i bjen ndahat është vetëm një vit, para se me hi fëmija në klasën e parë. Mirë po është lami e ndame, është drejtimi ndame fakultet, është gjithë shka e ndame veq e veq. Ti do me thone pas ke pas jetën të mirë në Kosovë. Po. Sigurume profesionin e mirë, punën e mirë. Shumë mirë. Do më thonë kam bo trajnimet shumëta edhe prej ministrisë që ka nërtë, o konë shumë pjesë e mirë, ndoshta për një si e re që unë edhe master e kam kryo dhe nuk kam pas shumë financat mija, do më thonë kretë mi kam bo print, është shumë e shtirë në Kosovë, por nuk kemi ndalë. Kemi vazhdu, kemi pas në bështetjen për i prindve shumë, ndoshta që ato që e kam pas, e kam bo për neve. E prindi. Po. Amo janë shumë të knaqen. Sikur me mu, sikur me vlezrit e me, se kanë mrej shumë, edhe ata dy që janë të jetu në Kosovë, kanë shumë mirë jetën edhe shumë mirë. Por normal se me pani, prind me pani që si civije, shkolla, bachelor, master, Deri sa, lalt koft. dashurova dhe irda këto. Që, e kur i ardhë në Zvicër ti, edhe qysh ki ardhë? Në Zvicër kam ardhë para 3 vite gjysmë. 3 vite gjysmë i bëj që jam këto. Në 2016 jam taku rastisht me shoshri, me burin tim të që kam, edhe prej aty ka fillu. Me u njoftë, pastaj e kemi vazhdu, e kemi tregu familjeve dhe... E je gëzu kur kena jesë jashtë në Zvicër? Jo. Ajo pak më ka step. Asnjëherë nuk ka menua shumë, nuk ka qenë dëshira jeme me dalë jashtë Kosovës ose me bo diçka jashtë shtetit. Çdo herë jam kon aty jam munu me punu edhe aty jam munu me mri diçka. Po të e ki nuk e kam pas ashtu andër ose diçka. Shumë të ri e kanë, po nuk e kam pas. Ten që ja i thajshe burrit, hajtë tjetojmë Kosovë. E kemi folë këta, po për ata është e pa mundër. Dikush që rritet këtu edhe i ka këtë pjesë standardit këtu nuk mundet me nuk besoj që mundet me i dalë në banë në Kosovë. O, fështirë. Në Kosovë do të me konë shumë i fort, me bo shumë për me pas shumë pak. Këtu me bo pak, ndoshta ki shumë, e le mo me punu shumë. Do të nërë shumë dalim me Kosovë. Ti që ta shketu një pjo. Pa jetu në Kosovë do vite, pa u ballafaqu me shumë sfida që t'i jep Kosova, nuk mundet me e kuptu. Sidomos njëri këtu që i ka mundësit prej moshës 15 vjeqare, 16 vjeqare me pas parën e vetës e diqka, nuk mundet me e kuptu një atë Kosovës. Amon puna.
Do me thonë pas ka marrë burre me zartë në Zvicër. Jo me qef. Dashnia po. Ama jam shumë mirë, jam shumë e lumtur. E kam mbështetjen e burrit për gjithë shka. Po te po masa najtonë, thojnë jo me mirë, jo me lumë. Shive, e mira flet Po, vetë, unë pa e të regu heq. Do më thonë lumëturia jam edhe pjesa kur unë jam ka që rahat edhe jam ka që lirë, flet ma shumë se unë që tash që kisha të regu me orë nështë së më kishë një mjaftu. Ku dini me, ti pas ke ardhë gati pak para pandemijës. Po, shumë pak. Edhe është kur një kohë shumë e shkurt. Po. Pasaj kur erdha bona një test, një kurs shumë shpejt për ACFAI e kam dhënë edhe mbeta shtatzon bona djalin. Pasaj fillova pak me aktivitetet. Sa e ki djalin? 2 vite gjysmë. Luqki, shala rritet. Në Zvicër be kanë edhe nanë, edhe me bu diqka, është pak e vështirë, po në që ja del, çdo gru ja del. Nëse ka dëshirë, vullnet, ja del. Është vështirë, shumë vështirë, ama nëse do një arrin. Po, nëse dënë, nëse ki shnejtë. Po. Ta ki shnejtën, i ki jetë tëna. Qëto. Do me thonë ty të pas ka rogë të ashnija dhe tërë të kryje e irë dhe në Zvicër, hajde në atën e mirë. Edhe sot me ty. E bëshe. Edhe një Zvicronën matë omëll në këtë Zvicër. Faleminderit, shumë faleminderit. Kur je ardhë në Zvicër, hirën e parë. Je ardhë vetë, je ardhë me aeroplan, me autobus, qysh ke kjo punë? Me aeroplan, jam ardhë vetë. S'kom do shlu ndim prej dikujt, është kom sfid. Çdo herë marrë ndoshta si sfid. Është pak e ngarku maja pjesa parë. Unë gjithë familjarët i kam me agjallar, me krejt këtu. Nuk është që se kam pas një farloj pasqyre se çka është për afërsi Zvicra ose diçka, po me ardhë me jetu dhe mu ballafaqu kështu tamam këtu, ishte diçka ke ndryshe. Kallëzëm që ki menu kur je dalë për derët shtëpisë. Që shokona jo ai moment për shkruje? Pjesa e parë është normal malli që të merë për prind ose për krejt antarë të shtëpisë që i ki. Po të në kohën më është kujtu si kur kejtë familjarë që kanë ardhë me kere, edhe pjesa kur kanë shku, është konë qa që mërzicme edhe është dokë si kur kejtë bota po shembët atë ditë. Gjdo herë ka menu vetën, so herë mrena vitit ka më ndodhë kjo kur unë e lokët derë dhe nisëm për dikon tjetër. Ndoshta ajo mërzia për shpi është si kur edhe të kisha jetu, ndoshta veç 10 kilometra afer tyne ose larkë tyne, po pjesa e gurbetit paka shumë më preki edhe mu edhe është e pa përshkrushme. E disha që unë pret një jetë që unë veç e kam ndru me një burë, që unë e du edhe me fillu jetën, por pjesa e familjes është shumë e shtirë. Shumë. Të në kohën pytjet nga përkry se qa do të qajën të mendu ata, apo mërzitën për mu, ndoshta vetën e arron, ma shumë menon për dikën tjetër. Këthejna edhe i herë të ajë momenti kur i dalë për shpisë, shka ki menu, malë mend shka ki menu atë ditë? Atë ditë e ka menu se do të me qenë unë shumë mirë, mënyrë që familja me konë shumë të luntër me mu, për më po mu shumë të luntër edhe me pas malet edhe mërzim që s'mujnë më po sa herë që duon e ose ata. Kjo ka qenë, si me thonë, qëllimi imi. Ndoshta çdo sakrifis që e bën, shumë herë e bënon edhe për prindin edhe për krejt, vetëm me qenë mirë, edhe me menu që familja e din që të je mirë edhe kaq, mjafton. Këto jo në konë, asnjëherë nuk kam menu se që ka me bu këto, ose që ka me punu, asë njëherë nuk i kam menu ato. E kam di që kam bazë vetës shumë diploma, kam aftësi edhe me dur me bot diçka ndoshta dhe diçka e re lind, nuk i dihet jetës. E kam di që nuk muj me najt kështu si jam vetëm me dur bosh, ama pjesa e qëllimi im kryesor unë me qenë mirë, me kone lumëtër, si grua dhe me qenë nane mirë e fëmijëve të mirë. Të kanë thonë, kënë e ki atje? A ki nonën e babën e? Po, prind, vlasnit. Të kanë thonë nej sanat, të kanë thonë nej sanë, të kanë thonë nej amanet me veti? Jo. Kanë thonë, mos hupë në Zvicër, hajde apeta, dishka. Jo, ajo pjesa që kemi diskutu ndoshta shkonë të në kohën, para se me u nisë kështu të amanë, mirë po,
atë ditë kur jam një, sidomos atë ditë, nuk është që ka folë se cili ashtu shumë. E di që më kanë thonë s'kisha mërzitesh për neve, na jemi shumë mirë, edhe për një me, për ka shneta e kështu janë shumë mirë, edhe është diçka një farletimi për mu shumë. Shqyr. Mo kështu me porosit diçka, jo, nuk janë ashtu që ta manë me thonë, bëni qëta ose bë diçka. Okej. Me ndëgju burrin, po. Ajo është prej çdo prindi shqiptar thot burrin, familjen e burrit edhe ti ki me konë mirë. Kjo po, kjo çdo herë. Me kom jeton? Ti jeton me familjet burrit, a me burr veç vetë? Jo, unë jetoj vetëm me burrin edhe me djalin, po jemi 2 kilometra afër me familjen e burrit. I shohim shumë shpesh, po. I shohim shumë shpesh. Do më thonë vikendin e caktojna çdo herë për mes veti, familja burrit, pim qaj, e përjetojmë që ta manë familjen, shifemi shumë shpesh. Edhe ndojmë çdo sen do shta mes veti. Okej. Kur ardhë këtu, që shokun jave e parë, për shembull tash javën e parë mi krahasu mas një muje, a ka pas në ndryshima, jem mësu shumë shpejta, ka të ole, jem u mërzit që shumë, të më ngëjke Kosova, të ishe shqyqyr jë mardha. Jo, këta shqyqyr jë mardha nuk e kam thonë asë njëherë, nuk është që sjetoj mirë, kam standartet mira. Po, kam djetë këto standardi mirë, gjdo sen që ti e dënë do shta me bo e arrin edhe e ki, ama më ka mungu ajo pjesa e shoqëris, pjesa e daljes me shoqëri, familja, pjesë të antartë familjes tjerë që e ke nda gjdo sen me ata, ajo më ka mungu shumë. Java parë ka qenë ashtu si me dalë pak ma shumë, me hek pak mërzin, mirë po mas një muje burri ka fillu punën, në kam fillu për dyqëmërin, kursin, edhe është konë dishka që kom hi me një ren në hapa këtu. Nuk është që kam nejtë vetëm shpeje ose dishka. Në cilën muje ardhë në 2019? Kam ardhë mujnë mars. Shë që pas ke pas një grim bilem kohajt qatë 2019 se... Po, mirë është konë, vetëm java por është konë me shi. është konë kështu pak ma depresive për mu. Po e kam kalu. Nuk mendoj që se kam kalu letë pjesën e parë, po është pak e shtirë. Kush se kalon letë ata? është shumë e shtirë. Ka kajtë edhe qili me tyje. Apishe javën e parë. Shumë. Ka prej familjes të ka metë nona, baba, kush ka metë tjetër, kush atje? Mami, babi, 2 vlezërit. E kemi edhe gjyshen. Sa fëmi jeni? 3. Okej. Ti ma e madhja, ma vogla? Po, edhe 2 vlezër më pas me. Okej. Mirë, edhe gjyshen? Po. Kemi edhe fëmijët e Axhës. Kemi kështu familja është e madhe, mirë po pjesa tjetër janë këto në Zvicër. Okej. Do me thonë paske edhe të familjes tonë. Po, këtu nuk kam nejt vetë. Nuk unë kanë lanë me umërzit, kam shku të gjithë familjar që i kam. Me agjallar, me daj, me gjithë. I kam po, kam nejt. Më ka dukë si kur po i shof një pjesë të familjes teme dhe është konë. Normal. Jam shumë krenare që i kam ofër krejt. është shumë letësim. Për një njëri që vjen në shtetë hujë, ose me një gjuhë tjetër është i vynë afërsia, i vynë dashnia, i vynë për kraja gjithmonë. Sa o kun e fështirë me mësu gjuhën? Shumë. Nuk besoj që dikush që vjen në Zvicër thotë është shumë e lehtë me mësu gjuhën gjermane. Ndoshta për pak muj kam fillu vetë me dalë, vetë me shetit, sikur me trene, me bos krejt me i mësu vendet. Paka shumë, kam pas një farë guximi që me provu gjithë shka vetë. Kam fillu me e kuptu, kam fillu ka pak me e folë. Pasaj masa ne i kam kryu dhe shumë pun tjera dhe vetë, edhe pa ndimën e burit. A full Hochdeutsch a Schweizerdeutsch? Hochdeutsch hala. Që ta e paske pak ma letë, atë ka ndollë nëjherë nëj mas marveshje me Zvicran, se diku i vjeni nëti me full Hochdeutsch. Vetëm një rast më ka ndollë që i kam thonë që unë nuk po kuptoj në Schweizerdeutsch. Do më thonë hala pa njësë muhabeti, i kam thonë a mujna me full Hochdeutsch se nuk muj me kuptu. Ka thonë okej, a më prape ka vazhdu me Schweizerdeutsch. Edhe pak ka shumë e kam kuptu,
edhe disha qëllimin pse jam aty, pasaj prej situatës jam nxjerrë dyqysh, edhe kam dalë bile këta zburit që ja kam tregu, tash e kupton. Edhe kur kam dalë jashtë, do më thonë, rezultati është konë për që ato që kam shku e kam kry, edhe kam thonë vetës, okej, super. Tjerat kanë me konë më atleta nëse e kalova dhe këta. Po se që kjo është, në Zvicër që kjo është problemi, se ti e mësën hoktajq, e mësën po del në rrugë edhe jetë pyk. Jo, menoj që në Zvicër është shumë kjo të step shumë, si mu, si çdo femër, ose si çdo njeri që vjen në Zvicër, pa marrë parasysh prej Kosovës e kudo, është gjuha, është sen e parë që ndoshta të step, dhe sen i parë që ka me të shtyshëm për para, sa do në kurse me shku, sa do krejt nivellet me i kry, nuk mund është pa me him pun, edhe me pas një komunikim që me mësu gjuhën. Kjo është primarja, edhe menoj që diçka i mungon këto pjesës që vinë, edhe me bo diçka si shtesë për me mujtë me mësu gjuhën që me u integru. Tamam puna, tamam. Qysh filloj jeta mu zhvillu? Se ti të naheret mu zhvillu këtu, po tu me thonë, se ti të naheret gjithmoni e konë në për shkolla, të naheret e konë dishka të mësu, ose tu e mësu dikon. Po. Qysh ja kini istën që mu zhvillu këtu? Këtu e pash që me një fmi, ose me një, ose me dy, njejt, mos me mujt me ta këshyr dikush fmije, nuk ka mujt me shku në punë. Burri ka punu të nditën. Nuk është që mosh dash ndoshta shumë pak një shumë e vogël që unë me jetu, mirë po për vetën time, si person, edhe prej asaj që unë një munu gjithmonë, kam po që unë duna me bot diqka, prej banese, pa e lonë fëmijën tim edhe pa e ngarku dikën heq. Pasaj kam pasë shka muj me bo kështu si talent, edhe kam marrë zanatin rregulloj thëj, e kam qelë në shpi, në banes, privat, Zvicra ta mund son këto me punu edhe privat në shpi dhe funksionon shumë mirë. Me dalim se në Kosovë privat kështu në për shpia nuk mundesh, nuk funksionon. Në Zvicra kam po që mund, kam thonë ta provoj. Gjuhën nuk e kam ditë gati se heq, para 8 mujve, 9-ve. Tash sa e di, atër nuk e kam ditë asë që kaq. Burim ka thonë, a je sigurt? Kam thonë, po, e mësoj, kur gjë nuk është, edhe kam fillu. Kam kliente edhe që nuk janë shqiptare, janë nacionalitetet tjera, kaloj shumë mirë me to, foli hokdojsh me to të në kohën, edhe menoj që e kam mësu gjuhën shumë përqindje ma e madhe se sa ndoshta sa mu i kam najtë ma herët në banes. Për ka që pa ko, ama e kam mësu shumë. Edhe për që ta menoj që do të me pas diçka që mundet me shku një ri që vjen këtë qëtet, me bo diqka do muj, me punu dikun, ndoshta edhe vullnetarisht ose qka do qoftë, vetëm me mësu pjesën e gjuhës s'pa ku fillimin, për me fillu një jetë pak ma ndryshe. Po mu gjallnu atër, e mësën, po, mirë e kije. E ki kry anishin a dyshin, ato e ki kryje qatëher para pandemis. Po. Ki edhe aftësit me kompjuter, Word, Excel, PowerPoint. Edhe lejen e kije. E kam përkëthy këtu. I pas ke tana për parën veç hajtë. Po. Me hypë në kërë mi ka kompjuterin e arsimin. Diplomat me veti edhe ku të muj me ilon. Tash qësh jenë planet e tua darshme? Qësh po të në me vazhtu a kina i plana? Me gjithë qef kështu andër e imi e shkona me punu edhe në arsim, këtu pse jo. Mirë po pa ja rrit një nivel gjuhës shumë mirë, nuk menoj me e bo. Muj me punu edhe si teknike dhëmve, edhe ato e kam shumë hobit mirë edhe e bëjë shumë mirë. Për gjitha isha kone hapër, mirë po për një 5 vjeqash ose diçka, për diri sa jam nanë edhe e të ndoj me bo fmi, kam qef mës me ilon fmi e nanësh, edhe pjesën tjetër me punu paka shumë, sa për hargjimet mija, si thojnë ana. Po mës me ilon fmi e nanësh, me u mujtë mu koordinu në të dy antë. Ama menoj edhe diploma dikur me i përdore edhe këtu, pse jo. Thash diploma, mos je ka tënë me kryje dhe t'i shka, thash, qëfar diploma tash? Po, nuk është që se ka menu edhe me kryje dhe diçka tjetër. Një diçka më rënë nërmall që tash, a jënë krejt diplomat me master, me bachelor, me krejt, a jënë të vlefshme këto?
Unë i kam dërgu në Ben, ku është website si për mjekësi, si për edukime, për krejt. Pjesa e mjekësis që jam shkollë profesionale nuk unë pengon edhe tash. Munde me quë dhe me konkuru ku do ndoshta që ka laboratore, por mu nuk unë konvenon me shku me punu njerë për njerë, shka që e kam djalin vogël edhe mendoj edhe tjerë fëmi me bo. Pjesa e edukimit është një farë standardi që të lyp C1, gjuhën. Nëse e kam atë, pa problem nostifikohet diploma dhe mu i me fillu si mësuese. Nuk është e pa mundër, ndoshta vynë pak ko, por nuk është e pa mundër. Ku me ditë ku qënë rruga, nështë atë i qatë herë bënë, thoj ty qështë mirë si, po është një edhe zdanë mua. Ndoshta e rriti biznisin ma shumë. Ku me ditë? Kam thoj edhe lash extension, ama menoj ndoshta edhe kjo pjesa merë drejtim tjetër, ka jetë tjetër nuk e di. Unë për sot ditë të ri kështu punoj shumë për këto që e kam para vetës, përsaj ma vonë nuk i djetë. Po. Mu më vjen qaq mirë si të kom sot që tu se nuk je plot vullnet, plot s'pëdi as mi përshkru, po ti je ardë dje. Nuk je ardë ka herë, për mu je ardë dje, që 3 vjetë mu. Edhe po hiet se pjep ato tonën e, që ajo mu më vjen tjetër mirë, është e vështirë me fillu diçka, sidomos tu e menu që për 3 vite gjysë as gjusë kam ditë. Ama unë menoj që gjdo gru që vjernë dhe është sidomos nanë ose diçka, du të me gjetë forcën e vetë. Qka do që ja menon që ja punojnë durët e sajna, leta fillon, sepse se cili e ka atë, si themi na atë riskun e vetë, edhe se cili e ka drejtimin e vetë, vendin e vetë, rrethin e vetë, leta bën ato që menon, që mundët me bo me durët e vetë, është shumë ma e mirë, se sa 5 ose 6 diploma që janë aty të letër. Kur e punon me zemër, kur munosh me shumë vullnet me punu, nuk menoj që mundet mos me pas sukses. Unë e shofë me vetën time sa kam sukses. Kam kliente që janë shumë të mira me mu, po i du edhe mdojnë, edhe qash knatësi më japin sa me mujtë thëmë edhe ditë e natë kisha punu, me pas mundësina shumë. I shohlas janë isin me dhimt as durët, as shpinda. Prej vullnetin ndoshta nuk e një tash, ndoshta ma vonë e një. Një pytje krejt tjetër, sa e një në vetën shqiptare? 100%. Sidomos, pjesa kur jam në aeroplan dhe i shofa ta cepat e shpisë në Kosovë, që gjdo herë më bojnë me u përlotë, edhe pse shumë shpesh kam shku në Kosovë, shumë shpesh, ai cepi shpisë, ndoshta nuk janë shumë të mira sa janë këtu, po janë qashtë ngrota, janë qashtë mira, sa mu ma jep dashnin e botës në momentin që shkoj duke zbrit në tokë. Edhe pluni është maj mirë, gjithçka është shumë e mirë. A thuhet ma i shishem? Jo, se se hanë. Jo, në atë pjesë. I shishem, po tin hunë s'kish ka bënë, po është ma jamel. Po. Po, ja po mirë ki. Ndihem shqiptare, po përderisa kam pranu me arme një shtetë Zvicran, ndoshta e marrë edhe pasoshin e herë dhe menoj që i përmbushi krejt ato që unë jam një Zvicrane këtu, po kështu jam 100% shqiptare dhe nuk besoj që më dronë diqka në botë, mbrenda për mbrenda. Do të me u përkushtu në vendin që jam, i spatu regula që i ka Zvicra, ama kështu 100% shqiptare. Shqyqër. Edhe i shala e për cilit të fmit e me dhe nuk hup kje farë. Jo, ku ta kish që drejtim, që sa i dhe shko. I që më se hup rrugën. Jo. Ku e nëjnë vetën ma mirë, cilën vend? Ta është nashta i e shumë shkurt këtu në Zvicër për me krahasu hala Zvicër. Me ndonë Zvicër me Kosovë. Kryte tem është, unë jam këtu, jetën e kam këtu, burin, fëmijën, ndoshta dhe punën tash, se punë ndoshta muj me qujtë, edhe pse nuk është më orar plot. Unë menoj tash që jam këtu, edhe këtu është jeta jam. Me uni mirë, nina mirë vetëm në ndër me po që kam shku në Kosovë, kam hinë ato dyrë të shpis, ose në krejtë Kosovën, por në përgjësi me kam tokë jam edhe këtu. Edhe këtu e një që është shpia jam, edhe është pjesa jam, kur unë 24 orë që në marë frim këtu.
A e ki hetu qatë moment kur ki mujtë me thonë si që tash jam ka janë i vetën në shpi edhe këtu? Po. Pak Kur o kona para do mujve, kur jam di e lirshme se kam kuptu që edhe unë po bëj diçka do bishme këtu, jam paka shumë edhe zoja e vetë vetës, ndoshta për po bjen fjallat e paret, nuk është që të nkoni kam thonë burit a mi pak pare, ose diçka e kam pas parën time, nëse kam dosh diçka ndoshta e kam blej ose fëmijës tim, paka shumë e kam një vetën ashtu me forcë edhe mirë, atëherë jam një pak me e sigurët edhe kam thonë okej, edhe këtu jam e lumëtër edhe këtu me fillu jetën. Sa mirë, sa mirë. Për ato thamë shumë gra, do të me fillu që ato që dojnë me bo për mos me konë në hijen e burit ose gjithë shkafit. Me konë kom të veta dhe sigur që shumë ma shumë japin se sa ato menojnë që mujnë me dhonë. Pik, s'ka shumë të thonë më njëri. Sa je e integrume? A je integrume? A shka është integrimi për ty? Në Zvicër është fjalla si. Në Zvicër është ka shumë regula menoj, ka shumë që ndoshta du të me izbatu, por kjo integrimi për një njëri si unë që ka mardhë, nuk menoj që muna me u përgjigj mbas 3 vite gjysë që jam unë në Zvicër. Kjo shkon gradualisht, ndoshta dhe pak vite më vynë për me thonë ta manë se jam integru, s'pari gjuha, pa me folë edhe Shvicër dysh, nuk menoj që muj me thonë që jam integru, sepse muj me pas shumë pengesa ku do që shkoj ose punë ose qka do bëj. Ndoshta e di një punë qaq mirë me bo, si dikush që jo të punu 10 vite, po për deri sa nuk e di gjuhën edhe nuk muj me i përkas ati venin, nuk menoj që jam integru ashtu qatë shumë. Kam fillu me u integru me këtë pjesën që unë jam të punu diçka dhe bëj, ama me u integru të marë nuk menoj alo. Ku është ajo pika si mund është me thonë për tikon, ha, që kjo koka i integrum të marë? A ka pik? A kjo shkon veç si... Mos me pas bardhezi, po është të qyshmije... Unë menoj që kjo pjesa integrimit nuk është edhe shumë me legjë. Do me thonë janë pjesë të regullat jetës që i bojna, si me thonë i bën natyra këtu vetë ku jetojnë ana. Një njëri që kisha thonë ka ardhë prej Kosovës ose prej dika tjetër edhe është integrum, them se është kur është stabil, ka punën e vetë, dokumentat e veta, pjesën e vetë, edhe menoj që nuk ka pengesa si për gjuhë ose diçka tjetër, menoj atëherë them që është integrum. Jeton vetë, detyrat e veta i kryn vetë pa pas nevoj me jarë dikush mbrapa. Pjesën e integrimit do shta kështu e shof. Faleminderit. Kemi full për tema loj-loj, për integrimin tonë, për historinë tonë, të falenderoj shumë si e konë këtu, edhe në fund të emisionit, a ki ti edhe në esan me shtu? A ki menu në esan për parën, që da du me përmenë gjësë qysh? Një pjesë që e kisha, ndoshta e përmena pak për gjdo gruaje me i thonë që është nanë, ose edhe nuk është nanë ende që vjen prej Kosove këtu, me gjithë një mënyrë, me vazhdu, me atë talent që ka, sa do i vogël është, po kur e bën me zemër, kur e bën me vullnet, leta vazhdon, mos t'i dëgjën ato që është shumë shtirë në Zvicër, të pengojnë ata, do gjuha krejt, letë fillon mos ndalet me kur gjo, kur është vetë e sigur, ka me konë edhe një nonë shumë e mirë për fëmin e vetë, një gru shumë e mirë për burin e vetë, dhe ka me konë ma stabil njëtën e vetë, ka me konë ma e sigurt, edhe sigurt ka mu dok shumë mirë, ka me vazhdu shumë. Edhe kisha do shumë me bo diçka për femra që vinë në Zvicër, me i dhonë mundësit me mësu gjuhën, edhe pasaj me vazhdu ato jetën e vetë. Se e di që është shumë kritike kjo pjesa që nuk e din gjuhën edhe të nalë. Donë me shku në punë, me vazhdu dikon punën të tjo nuk e ki gjuhën, si kur ta kishim gjuhën bile spaku në fillim, do shta shumë femra tjera nuk ishin të najt, ishin duke punu. Po, njërë kije. A ki edhe naj rësi për shikust? Përësi për shikust e kam mas shumë drejtu me femrave gjithmonë. Ju thëmë që mos me undalë për kur gjo, nëse njëherë rëzohen, nëse njëherë shef që nuk po munden, edhe unë fillim kam thonë, kam e lonë këtë punë se nuk po munden, mëse diçka është shumë e shtirë, po prapë kur jam qëtë nesrit kam thonë, jo, nuk e lo, unë e muj mja dalë, mos dorëzohen për kur gjo në botë,
atë talent pak që e kanë, me vazhdu, mos me elon edhe me kriju diçka vetë me dur të veta. Sa do pak e konë, ajo rritët gjdo herë ma shumë. Faleminderit. Faleminderit. Shumë një porosi e mirë. Une të falenderoj shumë si e kun sonte me mu. Faleminderit edhe ty. Ja, me U kon knacimet njoft me 31 tetor, edhe je kon shumë e omël, edhe gjithsesi e thëm shumë knaci me arë në Zvicër, prej një Zvicrane dhe unë me u shprej qaq mirë se po folëm Shqip. Kjo është shumë knaci. Faleminderit shumë. Une kesh sonte këtu me Adelinën, edhe i përshëndes musafirt si e kanë këshyrë këtë emision, teleshikues, se jo musafirt, se o kam habit që tu kamermani mas kamera, edhe ty të përshëndes kamerman. Une juroj gjithat mirat edhe shihem javën tjetër se emisioni IPI është çdo javë në Zvicër, në televizionin syri, Meta, mi u thonë, natën e mirë.